Izraeli ka deklaruar se do të dërgoj një delegacion për bisedimet e reja me Hamasin, me ndërmjetësit nga Katari që do të mbahen javën e ardhshme. Deklarata nga zëdhënësi i kryeministrit izraelit, Benjamin Netanyahu, vjen pasi një delegacion i udhëhequr nga kreu i Mossadit, shërbimit izraelit të inteligjencës, zhvilloi raundin e parë të bisedimeve me ndërmjetësit në Doha më 5 korrik. Ka dakordsi që javën e ardhshme negociatorët izraelit të udhëtojnë në Doha për të vazhduar bisedimet. Ka ende boshllëqe në mesin e palëve, tha zëdhënësi përmes një deklarate. Lufta në Gaza ka nisur 9 muaj më parë dhe deri më tani nuk është arritur asnjë marrëveshje armpushimi, përveç një pauze një javore në nëntor që mundësoi lirimin e 80 pengjeve izraelite në këmbim të lirimit nga Izraeli të 240 të burgosurve palestinez. Shëbaja që ka punuar së bashku me Katarin dhe Egjiptin për të ndërmjetësuar një marrëveshje ka folur për rëndësinë e madhe të vendimit të Netanyahut për të dërguar delegacionin në Katar. Shtetet e Bashkuara besojnë se Izraeli dhe Hamasi kanë hapësirë për të arritur një marrëveshje mes tyre. Lufta në Gaza nisi pasi Hamasi më 7 tetor sulmoi jugun e Izraelit, duke vrarë afër 1200 persona dhe duke rrëmbyer afër 250 të tjerë. Si pasoj ofensivës izraelite në Gaza janë vrarë më shumë se 38.000 palestinez, shumica gra dhe fëmi, si pas Ministrisë së Shëndetësisë në këtë territor të udhëhequr nga Hamasi.